13 grupe ansambli të cilat pasqyrojnë traditën e vendit nga vijnë janë ngjitur në skenën e festivalit liqenor në Belsh. I kthyer tashmë në një traditë, ky festival ka në fokus promovimin e vlerave historiko-kulturore, folklorike dhe turistike. Për të shërbyer këtij vendi dhe këtij komunitetit sa më mirë në çështjen e turizmit. Ky vend shuhet për karakteristikat e saj në valle popullore. Dhe menduam ta bëjmë në këtë zonë sepse mbart kulturë të lashtë në trashëgiminë kulturore. Për kryetarin e bashkisë Arif Tafani, ky aktivitet i jep një nxitje zhvillimit të turizmit duke shpalosur vlerat e Belshit. Ky zhvillim është më i domosdoshëm sot se kur pasi ka mungesë totale të infrastrukturës për turizmin. Sot që flasim nuk kemi asnjë njësi akomodimi në Belsh. Dhe mendoj që jemi në shinat e duhura pasi kemi projektin me USAID-in i cili do të ndihmoj biznesin vendas me grante për investime në këtë fushë. Festivali liqenor i Belçit është parashikuar të zgjasë 2 ditë.